Thuhet se bukuria e saj ishte aq magjepsëse sa futi në luftë dy princër shqiptarë. Ashtu si Helena e Trojës, edhe Shqipëria kishte princeshën e saj legjendare, Jerina Dushmanin, vajzën e princit të Zadrimës. Jerina ishte e njohur për bukurinë e saj të rrallë. Dy princër ranë në dashuri me të, Lekë Dukagjini dhe Lekë Zaharia. Por ajo zgjodhi Zaharinë dhe kjo zgjedhje ndezi një zjarr gjaku që do të përfshinte gjithë veriun shqiptar. Në dasmën e Mamica Kastriotit, motrës së Skënderbeut, të dy princat u ndeshën për nderin dhe dashurinë. Një duel që përfundoi me dhjetra të vrarë dhe me fitoren e Zaharisë i cili mori dorën e Jerinës. Por dashuria e refuzuar e Lekë Dukagjinit nuk u shua kurrë. Ai e vrau Zaharinë në një pritë duke vulosur përçarjen mes dy fiseve shqiptare. Jerina e mbetur pa të dashurin e saj, u tërhoq nga jeta dhe vdiq si murgeshë në Sardenjë, duke lënë amanet që trupi i saj të prehej në Danjë pranë varrit të dashurisë së saj të përjetshme. Një princeshë shqiptare që hyri në histori sepse për dashurinë e saj u luftua si për një mbretëri. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind.